Mizafire radhës është Ariana Gjuli, që është koordinatore e projektit në Open Data Kosova, së shpejti nis Data Governance Academy, për cilën do të njoftojmë më shumë Ariana. Pra nga data 19 deri me datën 20 qershor të vitit 2023. Mirëmëngjesi, mirëserve, Ariana. A na tregon pak, më na informu se në fakt çfarë është ky projekt i cili pritet zbatohet, kujt i dedikohet, për kënë është i hapur, sepse tira është i hapur, duke deri me datën 14. 10 ka fat në urejshisru. Po, do të deri në fund kësa jave. Deri në fund kësa jave. Dhe më thonë, nuk është konkretisht projekt, është dhe më thonë një nismë që po fillojmë si vjet, pas një punë shumë vjeqare të organizatës, pas i shdihet që shumë vite organizata jonë është duke punu në qështin e hapjes dhe danave. Edhe më në fund, po në të të mësë në shtyllë në ngritis kapaciteteve, po synojmë që me fillu me një akademi rreth data governance, kështu që kjo thirrje, kjo akademia, kjo trajnim, apo punëtorit që do të fillojnë në javën tjetër, do të thonë datën 19 dhe 20, targetojnë zyrtarët publik nga të gjitha qendrat e Kosovës, nga të gjitha komuna, do të jo vetëm qendrën Prishtinën, gjithashtu edhe përfaqësues të shoqërisë civile dhe të mediave. Kështu që është një mundësi shumë e mirë, duke u bazuar në punën tonë, cilën po fillojmë konkretisht me ngrit kapacitetet e zyrtarëve tonë në aspektin e data governance, kështu që i ftoj të gjithë, si që përmen e thirrja është të hapur, për me të regjistrohen, apo gjithashtu... Hapësirë ka, për shembull, për krejt interesuarit, mund ndoar në grupe nëse... Ne besojmë edhe synojmë që me pasë sa ma shumë interesim, që sa ma shumë zyrtarë përfaqësues me marë pjesë. Për këtë edicion, për si vjetë kemi hapsi dhe në 50 persona, mirë po, sa më shumë dhe more the merrier që shtojnë Amerikanët, kështu që për neve suksesi nuk është i madh vetëm një numër caktuar personave, mirë po, kjo ka me vazhdu, synimi jonë është me vazhdu akademia edhe vitet e ardhshme, kështu që për si vjetë po besojmë që kemi marrë sa më shumë aplikime që është e mundër. Ariana, me qenë se thirrja për shembull që nga e hapur edhe për media, po. Për shembull, për me pas shikuesit ma të qartë se për çka po flasim, çka përfitojmë nga ky trajtim për përfaqësuesit e mediave? Dhe më thonë, qëllimi i këti trajnimi këtyre punëtorive është për me fitu një orit e duhurat, për me zhvillu tutje një qeverisje në bazë të dhënave. Kështu që në aspektin e mediave, kur bëhet raportimi rreth kësaj çështje, rreth qeverisjes, rreth të dhënave të hapura, është një mundësi shumë e mirë, me qenë se kemi pas dy ekspert ndërkombëtar të njohur të kësaj çështje të data governance, që t'jenë pjesë e trajnimit dhe t'i mësojnë konceptet më të fundit me moderne, cilat mundemi integru në punën e tyre, ma ndi kur bën edhe monitorimi i qeverisjes në qëfar do loj aspekti që bëhet nga ana juaj, atër këtu punëtori mundën me ofru një orit e fundit kësaj fushët kësaj çështje. Ka pasur tendenca për të dhëna të hapura, ka disa komunat të cilat e kam praktiku më shumë, po që me siguri si edhi modelet më të avancuara. Po, duke bazuar dhe tëtë në praktikat edhe vendeve tjera që janë duke zhvilluar këtë praktik dhe të thënë qeverisë si bazuar në të dhëna të hapura, kështu që edhe kjo është qëllimi, në Kosovë filloj me këtë nismë dhe ta zhvillojmë tutje. Mirë, Ariana, dikun deri në 50 persona pra do të jenë pjesë. Për si vjet, po. Ka fillu regjistrimi? Po, ka fillu. Ka pas të interesuar? Ka të interesuar që... Ka interesim. Në këtë pikë jemi dëshirojmë që me i pas interesimin e konkretizuar në bazë të dhënave e tjera, persona që regjistrohen. E din që ka interesim shumë të madhë, kështu që është pak sfit për me adresu personat direkt, mirë po, në bazë të picorëve në ndryshëm që kemi bënd kalume, ne kemi pa që ka shumë interesim këtë që është në këtë pikë, saj përket hapjes dhënave në aspektin e qeverisjes, kështu që ne jemi duke ofru diçka që ka nevojë shoqëria jonë. Mira, trajnimi pra afrohet në, me thonë kështu, në dy cikle, nga data 19 deri me datën 20 qershor, edhe pastaj nga data 12 deri me datën 13, korrekt. Është gjithditor, që me pas parasysh njerëzit nëse duan të përshem mund t'jenë punë ose t'jenë aktivitetet tjera. E vërtet. Pra arsye jemi mundu dhe të të formatin, se që përmenë cikli i parë në fillu jave në ashme, të hanën dhe të martën, ka me qenë gjithë ditor, dhe të nga orën në ndërin orën 4-5, kështu që dhe t'i merë 2 ditë ko, e pas taj cikli i dytë që është në fillim të muajit korek,
është në formatin offline, për me ofru më shumë fleksibilitet. Dhe thëtë formati, metodologia është caktuar nga vetë ekspertët që i kemi angazhuar në këtë pjesë. Prandaj, po besojmë që dy ditë kohë ndoshta në mundë me qenë të mjaftu shumë mirë po, për tash, besojmë që është një planifikim i duhur sa i përket kësaj faze. E sidomos kur mund të marrin, për shembull, mësime nga dy profesionistë, siç janë profesionistët që i përmende, po. Që vetë është e pamundur ndoshta me ndjek këto trajnime, me ndjek ku janë këta profesionistë. Sakt, do të thotë një repetitura vjen nga Viena, do të vjen nga Austria, ndërsa eksperti tjetër vjen nga Holanda. Kështu që me, do thot me prapa vija të ndryshme, mirë po janë profesionistë të fushës që shumë vite dhe kemi shumë knaci dhe gjithashtu fatin që dhe ata kanë gjithë kohën që me kontribu në këtë nisë iniciativë tonën. E mi shumë, atër, jemi në minutin, në sekundat e fundit, në minutin e fundit, një thirrje për krejt, ku mui me gjetë informacione, të pse është e rëndësishme për shembull me qenë pjesë e këtij trajnimi. Shumë rëndësishme se ne e shohim që armia duhet të bazohet në të dhëna të hapura, në të dhëna gjithsesi, mirë po ne synojmë gjithmonë që të jenë të hapura, sidomos të dhënat publike. Andaj që të gjithë bashkarisht të gjitha aktorët, jo vetëm zyrtarët publik, të mirën me këtë proces, të informojmë të tjerët që të jenë pjesë e këtij kësaj punëtorie, bashkarisht të shohim cilat janë benefitet dhe pastaj të praktikojmë së bashku. Kështu që i bëj ftesë të gjithë të regjistrohen dhe të na ndjekin, të tjerë janë të hapura në kanalet tona në social media. Kështu që në ndonjë detaj tjetër gjithashtu jemi të hapur të ofrojmë më shumë informata. Mirë, atë në Open Date Kosova mund të gjejnë krejt informacionet edhe në webin e juaj, po ashtu edhe në rrjetet sociale, se tash më shumë përdorues rrjetet sociale dhe aty po i marrim pothuajse krejt informacionet. Mirë, Ariana, faleminderit shumë për kohën që e ofruat për shikuesit e programit të mëngjesit. Uroj që meqenëse është hera e parë që mbahet një trajnim i tillë, shkoj mirë edhe mbar ashtu qysh ju e keni planifikuar. Faleminderit shumë.